Në orët e mëngjesit, do thot, në, pikresht në selin e Lëvizjes së Progresit Demokratik, ku figura emblematike e këtij subjekti, Yunus Musliu, është e vendosur aty, kem hasur nga militantë tanë duke, duke njoftuar që ja thyer gjamat dhe është dëmtuar arhiva aty. Do thot, kjo përcjell një mesaj që Yunus Musliu, kryesisht lideri ynë, ka qenë bars i shumë proceseve luftarake po edhe politike për shtetëndërtimin e Republikës Kosovës dhe besojmë që këta qyqar e kanë bërë me vedijet plotse pikrisht e kthënia Yunus Musliut, ku thot e vetmja rrugë nderit është rruga e qendresës dhe organizimit, mu pikrisht aty është sulmuar, do thot dritarja që ndodhet tek selia partisë. Sigurisht që është bërë në mënyrë të qëllimshme, thonë ju, dhe që lidhet pikërisht me këtë ditë. Nuk ka se si tjetë ndryshe. Po, natyrisht pikërisht në 14 dhjetorin e pavarësisë Kosovës shënohet ky incident, ky akt qyqor. Kjo është edhe një dëshmi e qartë që Serbia është kjo Serbi jo demokratike, e cila çdo mëngjes në veçanti shqiptar të kësaj pjesës i pritë me befasi ndryshme që janë të njohura për qytetarët tonë këtë pjesë që inskenojnë gjana të ndryshme, që të krijojnë jo stabilitet në këtë pjesë, por ne si subjekt politik do të bëjmë thirrje fillimisht tek militantë tonë që të jenë gjakftot në çdo proces sepse i shërben dikujt edhe kjo që mendojnë të inskenojnë në këtë pjesë.